Partia Republikane legjitimoi vendimin përmes forumit më të lartë të saj, Asambles, për të mos marrë pjesë në zgjedhjet parlamentare të 2017-s. Fatmir Mediu tha se në këtë situatë nuk mund të kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe Shqipëria është i vetmi vend në NATO që nuk realizon zgjedhjet me standarde. Jemi të gatshëm si Parti Republikane dhe opozitë që ta kthejmë në një rregull qoftë edhe kushtetues, që për të garantuar besimin e qytetarëve shqiptar, për të garantuar zgjedhje lira ndershme përpara çdo zgjedhje parlamentare në 3 muajt e fundit të ndërtojnë qeverisje teknike që të garantojë besimin e shqiptarëve, të forcave politike, të qytetarëve shqiptar për zgjedhjet lira të ndershme. Vendimi i Partisë Republikane është marrë pa kohë para skadimit të afatit që është dita e hënë të regjistrimit të partive parlamentare në zgjedhjet e 18 qershorit. Deri tashmë opozita vijon qendrimin e saj se nuk do të regjistrohet në zgjedhje pa krijimin e qeverisë teknike, duke paralajmëruar edhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se zgjedhjet nuk do të mbahen nëse nuk plotësohen kërkesat e të djathtëve.